Para se me më pështjell me qefin, thotë me mbath një palë çorapa. Edhe ata djemtë nuk e kuptojnë cili është mesazhi. Thot një burrë i moshum, paska qenë në miqësi të afërt me një hoxhë. Edhe kur i afrohet vdekja këtij plakut, e sheh se po i rëndohet gjendja shëndetësore kështu me radhë, i lën emanet djalit të vet, djemve të vet, edhe i thot kur t'i mbylli unë sytë, kur të vdes, thot me ma thirr dostin tem, hoxhën, mulla filonin, ai me më përgatit, me më la, me më qefinos, me më përgatit, me më përcjell, ama thot e kam veç një kërkesë, e atë do t'ja zbuloni atij, masi të vdes unë, jo tash. Thot kur të më pastron edhe të më përgatit, para se me më para se me më pështjell me qefin, thot me më mbath një palë çorapa. Edhe ata djemtë nuk e kuptojnë cili është mesazhi. Edhe kur vdes baba, e thirrin hoxhën me e përgatit. E merr hoxha me e përgatit, i thojnë baba e ka pas një kërkesë, një emanet e ka lon. Çka? Thot me ia lon çorapat mbathën. Para se me mbështjell me qefin, me ia mbath çorapat, pastaj me mbështjell me qefin edhe me e varros. Edhe hoxha thot ja, thot nuk ban. Thot hoxhë efendi ti babën e ke pas shumë për zemër edhe ai të ka dashtë ty e të ka respektu e kështu me radhë, qysh thot qit dëshirë s'po e respekton. Thot o djem, baba thot nuk e ka pas qëllimin që me lyp me shku në atë botë me çorapa mbathën. Po baba ka dashtë juve me jau lon një mesazh, me ju tregu se kur del prej kësaj dunjaje edhe prej rrobave, prej petkave të përditshmërisë, as minimumin nuk e as minimumin, as atë që është më e thjeshta, çorapa, mo që kërkush s'i bën hesap sot, thot as atë nuk e merr me vete. Nuk del krejt duar bosh. E merr përgjegjësinë ose e merr edhe lavdinë. Tash kur them përgjegjësinë e kam fjalën të bamat e veta, ato që i ka bo e ndoshta nuk është dashtë me i bo, ose ato që është dashtë me i bo i ka lon pa bo. Për këtë këto ka përgjegjësi.